Spakan Kimon vendimin e gjykatës së posaçme që rrëzoi kërkesën e akuzës për marrjen të pandehur të ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediun dhe gjykimin e tij si një nga përgjegjësit për tragjedinë e Gërdecit, me 26 të vrarë dhe qindra të plagosur. Në dokumentin e dorëzuar pranë apelit të posaçëm, Spak thotë se vendimi i gjyqtarit Erion Çela është i pabazuar në ligj, e për këtë arsye duhet të prishet dhe të vijojë gjykimin për të pandehurin. Gjykata e posaçme rrëzoi kërkesën e Spak për gjykimin e ish-ministrit Mediu, me arsyetimin se vepra penale për të cilën ai dyshohet është parashkruar për shkak të kalimit të afatit. Gjyqtari Çela shikullonte prokurorin kur arsyetonte se institucioni i akuzës i ka pasur të gjitha mundësitë që ta hetonte ish-ministrin, por nuk ka ndërmarrë asnjë procedurë ligjore. Çështja penale ndaj Mediu u pushua në vitin 2009 nga gjykata e lartë për shkak se teksa gjykohej, ai u vesh me mandatin e deputetit duke fituar imunitet. E vetmja mundësi që procesi të vijonte atë kohë ishte një kërkesë e re që prokuroria duhet i bënte kuvendit për heqjen e imunitetit, veprim që nuk u ndërmor. Në vitin 2012, pengesa e imunitetit ra, por sërisht prokuroria nuk bëri asnjë përpjekje që procesi ndaj ish-ministrit të vijonte dhe të kishte një vendim për të. Për faktin se kanë kaluar 11 vite nga pushimi i çështjes, gjykata e posaçme thotë se Fatmir Mediu nuk mund të gjykohet, pavarësisht se pengesa e imunitetit ka rënë, pasi veprat penale për të cilat ai dyshohet, siç janë shpërdorimi detyrës në bashkëpunim dhe shpërdorimi detyrës në bashkëpunim me kuadrin komandues, janë parashkruar. Spaku vu në lëvizje për këtë çështje pas kërkesës së bërë nga Zamira e Feruzan Durda, të cilët humbën në tragjedinë e Gërdecit fëmijën e tyre të mitur.